Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Na çdo javë kemi dersin rreth Shamit, po sonte e poshtë arsyeshme për disa dyshime që janë hedh rreth Kur'anit fisnik. Një prej protagonistëve anti-islamik që jeton jashtë Kosovës i kishte postuar disa video që kishte futur dyshime rreth vërtetësisë së Kur'anit. Edhe kënce këto janë dyshime të fuqishme për me thonë se Kur'ani nuk është fjalë e Allahut, po është fjalë apo vepër e Muhamedit alayhisalatu wassalam. Një njeri logjikshëm nuk thot kështu. Me marr ajetet kuranore në mënyrë të përpikt që i trajton meselet Kur'ani edhe me thonë që ky Kur'an para 15 shekujve është shkruajt nga Muhamedi alayhisalatu wassalam, kjo është menduri. Në detaj ti trajton Kur'ani çështjet mjekësore, ka disa mesele që sot në periudhën e fundit jënë zbulu prej shkenstarve ndërsa Kur'ani ka tregu para 15 shekujve. A ka mundësi Muhamedi a.s. ato mi trajtu? Një ajet kuranor thot për shambull, thot ne i kryojmë mushkat për t'ju hypyr. Dhe do të kryojmë në të ardhmen mjetë e gjëra që ju sot nuk i dini. A kish mujtë me ditë Muhamedi a.s. pa shpallje se qka janë ato gjëra? E plot versete që është e pa logjikshme një njëri analfabet që ka qenë, me hinë detajzime me të kalzu ty, file për pe. Ska njëri. Nuk ka njëri. Jënë mahnit njerëzit e kohës për atë artikulimin e ajeteve apo për gramatikën e ajeteve që është në Kur'an. E mu quni njëri para 15 shekujve, mi bo këto gjëre, e pastaj sot me dole dhe me thonë, kjo është vepër e Muhamedit a.s. Një prej dyshimeve është se gabimet e pretenduarat të tyre jënë gjuksore, shkencore, edhe përplasje mes ajeteve. Dhe me thonë, ajetet kuranore kanë gabime gramatikore. A realisht gramatika, për bozë ka Kur'anin. Kushdo që ka shku në kursin arabishtës, i sheh që shembuj që i e profesori për ajeteve kuranore jetë. Pse qëtë gjë bukur i trajton Kurani çdo detaj të gramatikës. Në thonë, gramatika si shembull e merë Kuranin. Po ashtu gabime shkencore që dhëtë i trajtojmë edhe përplasjet në mes ajeteve. Dhe me thonë, që kjo ajet pëthët ndryshe, kjo tjetëri pëthët ndryshe, që i bie që përdesa ka përplasje këta zaten, këto dyshime i futin, përshkak se i kanë Bibël që ato. Të njëtat gabime i kanë Bibël, që vetë kanë ndërhy faktori njëri, dhe mendojnë që edhe në Kur'an ka, s'ka në Kur'an. Së por, objekti final që dëshiren këta skeptik është qka me fut dyshime, që shtam, që me thonë që kjo vepër është e Muhamedit a.s. dhe jo prej Allah, subhanahu wa ta'ala, sepse po të ishte nga Zoti, atër nuk ishte me pasë gabime gramatikore. Cëllat janë tash gabimet gramatikore? Së dyti, regullat gramatikore janë vendosur pas zbritjes Kur'anit. Jo para ti. Si fillim, bie pretendimi i tyre. Po tash, po japim disa shembuj që ata japin dhe thonë se që kjo është meselja që ka gabime gramatikore. Së treti, disa fise arabe vlazni kanë disa dialekte. Dhe përderi sa kanë disa dialekte, këta i bën me menu edhe me fut dyshime që ja, ky lexim është ndryshe, ky lexim është ndryshe, dhe Kur'ani nuk është i vërtet. Nuk është çto. Që ndryshen nga disa në ndonjë prej regullave gramatikore, ata nuk i kanë konsideruar e trajtuar si gabime ulemaja, për kundra zi këto janë dialekte që kanë full njerëzit, si kur dialekte tona. Na i kemi për shamull dy dialekte toske dhe gek, e lërë më gjuha arabe, që është me milion, me qindra mira fjali ka, që është një prej gjuve ma të posura në bot. Ma të posura në bot. Për një mesele, për një emër, i ka 10 emra. Më thonë është për bile, subhanallah, nëse mëson një njeri gjuhën letrare, arabe, edhe nëse nuk shkon botën arabe, kur del me fol me popullin e thjesht, si me rrash. Që është dalimi madhë. A di që ka raste mes dialekteve nuk mujrën vesh. Sigur të në Abra Habibi,
njerëzit e Tetovës, njerëzit e Veriut, Shqipnisë, Jugut, ku e dionë në erë, shumicë e rostë nuk kuptohemi. E lërë mo në botën arabe. Prandaj i gjejmë disa arabe, disa fise arabe në dysi, që i përmban elifit në të gjitha rasat. Vlazni, qëllimirvisht, në rasat tona, në gjuhën, në gramatikën Shqipe, e din, hadis që janë 5 rasa, apo? Emrore, gjinore, dhanore, kallëzore, rjedhore. Në arabisht i ki emrore, gjinore dhe kallëzore. Qëto i ki 3. Po, arabisht i e ka edhe një qështje që punën i njësit dhe shumësit e ka edhe një tjetër që quhet dysi. Gjua Shqipe se ka. Mbi një në gjuhën Shqipe anë shumës. A thuët shumës. Gjua arabe e ka dysi. Mbi dy quhet shumës. E tash dialekte qka? Thot prandaj i gjim disa fisa arabe në dysi që i mbon elifti, i përmbon elifit në gjitha raset. E dini vlazni, zgjatimi që bëhet me elif, me jë edhe me wall, është med, që zgjate, apo që zgjatet. Ha, dhe, ni. Dhe, elifi, apo? Ha, për shambull, inë ledhine, me jë. E tash, disa dialekte, vlazni, që të elifin e kanë në të gjitha rasat. Në të gjitha rasat e kanë që të elifin. Disa dialekte tjera e kanë me një ras elifin, ndërsa rasat tjera e kanë me jë. Që, e gjetëm gabimin tëtë. A përshem, Kur'an, me një Kur'an po thot elifi, ndërsa në gjurën gramatikore, këtu du tjetë jëja. A këto dialekte e në realisht. Nuk kanë bënë me ndryshime. Thot qëfar, ka prej fise arabe që dysin dhe qëfar i bashkan gjitët e saj e bënë me elif në të gjitha rasat që shtabë. Thon, erdhen dy zejdat. Zejden. Z, J, D, elif. Elifi është dy tonë që apo. Zejden. Mirë po, thuhët në gramatik edhe zejdejn. Me jë. Zgjatja e do më thonë zejdit aty. Zejdejn, es. Pastaj qëfar, i posh dy zejdat. Për sëri thuhët zejdan. Dërsta, si pas asaj që është njërë në arabisht, duhet të ishte zejdejn. Edhe morën në ta gramatikën edhe thënë qafëshe, këtu përshkun zejdan, a realisht të duhet më konë me jë. Ju po thoni që një shkron nuk ka dalim në Kur'an, që na e gjetëm gabimin. Elifi jëja. Këtu po thët elif, a realisht duhet më konë jë. Nuk e kanë fut logikën, apo shkencën dialektike, që në botën arabe ka disa dialekte. Pastaj thot, thët djetari i famsh, ose eca me dy zejdat. Thot djetari i famshë Muhammed Muhiddin Abdulhamidi në dhuratat të plot fuqishmit për verifikimin e shpjegimin të Ibn Aqilit, ky është dialekti i fisave Kenan, i Beni Harith bin Kaab, i Beni Amberve, i Beni Hajimve, i disa degve nga Arabia e kështu me radhë. Thot Allah o Zëbëgjel, vërtet këta dy janë magjistar. Thot ha dhe ni, ha dhe me elif. Thot, me elif dhe jo me jë, hadhejni, me gjithse emri që në këtë rast është për emër dëftor në dyjesi, hadhejni që lidhet me pjesën e vërtet inne. Pastaj thot qëfar, si pas asaj që me një orë duhet të jetë në rasën kalzore, hadhejni, që kjo hadhejni duhet më konë hadhejni, pra me jë. Edhe e zonëm gabimin, e gjatëm gabimin Kur'an. Njëzit që s'kan një hurirë dhe dialekteve, edhe këtyre gjërave, atër kanë me fut dyshime. Njerë, lazni, Kur'ani, feja është oqean veti. Oqean është. Nëse s'ki mjetë, kur futësh në oqean, nuk i kitë gjitha ato pajisjet, ki mu fundosti. Ku pëtë me idhin Kur'an, pa i pas mjetët vigla. Gjuhën arabe, nasih, mensu, derogimit, shkenca derogimit. Ajetet me kase, me dinase. Kur, qysh, për shka ka zbrit. Nëse ti nuk i din qëto, bon kërdin fejnë Allah s'pa në tara. Na trajtuam, kur kem, në piknik, që tham, ko hadithi që është i sakt, në fillim kanë bo mardhonje, nëse nuk kanë eja kulu, dhe që kanë le organën, edhe kanë mor abdest.
s'kan bu kusëll. Edhe një i ri që nuk e njef një këtë shkencë, këto mjetët vigla, nuk i ka, që ka thot? Bërë mardhonje, nuk e jakulon, u krypuna, s'jo mi pa pastrune. Hadithi tjetër thot, duhet e ki obligim më pastru. Një qahmuta që e kanë shijat, në fillim është leju. Hadithi sakt. Qa me bo? Nëse nuk i din këto meselet, i bon kërdi. Një i të njojën të jabodha antislamistat, fjesë Allah, subhanahu wa ta'ala. Po ashtu, si dhe fjala pejgamberit a.s. Ska dy vitra, vitren, jo vitrejn, nuk pa thatë. Pastaj thot, në një natë, s'ko dy vitra në një natë, si pas këti dialekti ka orë dhe fjala e poetit, e mori prej nesh midis dy veshve, u dhunehu, jo u dhunejn, u dhun është veshi. Një goditje, thot, pra këta dy hadheni, dy vitra vitreni, dy veshët e ti u dhunehu, po të nënshtrohën normave standarde dhe duhej që të ishte me jë. Udhunejni, jo udhunehu. Pastaj thot, sepse fjala e parë është emrorja e vërtet. Inne, në arabisht, kjo pjesë hynë në fjalinë emrore dhe kryefjalën e saj e vendosë në rasën emrore, dhe në këtë rasë quhet emrori i innes ismi. Inne, thot, emrat në rasën emrore në dysi në arabisht marën baresën elif. Kurse kalzusin rasën kalzore që arrit me baresën i, dhe më thonë me je. Bukur. Diskutimi për dialektet e ndryshme arabe. Ndryshimi dialekteve arabe është në disa forma. Një, ndërto është edhe ndryshimi në harekate. Harekatet jenë zanore dhe vlazni. Disa e lexojnë dialekte në steqin. Që lexojmë në krejta, po. Mirë po ka edhe në steqin. Në steqin. Në steqin. Ka që lexojnë me fetha, ka që lexojnë me kesra. Mirë për dialekte. Dhe të dytë janë të kuptueshme për atë fjali. Po ashtu thot Ferau ka thënë, me e është në dialektin e kurejshve. Pastaj thot, kurse esedet e fiseve tjera shqiptojnë me i. Pastaj një form tjetër e ndryshimit midis harekateve, dhe më thonë këtyve zanoreve, është edhe jo harekateve sukunit, është me a kum. Me a këmë, me a kum. Një pjesë, adi që e lezën me sukun. Me a kum. Me a kum, ndërsa dikush e lezën me, edhe a me sukun. Që i bje du të mënala, po? Me kum. Mirë, po, e njëhit është. Me juve, me ty, me a, është me ty, me juve, me a kum. Mirë, po, qoftë me a kum, qoftë me kum, është me ty, me juve. Se është, dhe më thonë, nuk është njësi. Pastaj thot, ka dhe ndryshime në lakim, si që është zëjdi nuk është në këmbë, që thonë ka imen, kjo është rasa kalzore, ndërsa ka imun me, qëfar është me, nuk është fetha, nuk është kestra, por se është domme, ka imun, zëjdi nuk është në këmbë. Së katërti, që pretendojnë të hasën gabimet në Kur'an, janë kapituit më të thjesht prej kapituve të gjuhës, kush është ai që nuk e di se emrorja e innës është në kalzore, kush nuk e di se qëfar i bashkangjitet një emri në rasën kalzore është po ashtu në rasën kalzore. Këto edhe një fëmi i gjuhës arabe që e mësën këto idin. Inne është me, inne le dhine me kesra. Po ashtu ata thonë vlazni, që në kapitullën Maide, apo surën Maide, ku një fjallë është në emrore, ndërsa tjetër është në kalzore. Kjo është në fjallë në Allah subhanahu wa ta'ala, vërtet ata që besuan hebrenjet, edhe sabinët, edhe të krishterët. Surëtul Maide, ajeti 69, ata kanë problem ta kuptojnë përse me një vend, quhet sabin, pedini, që në krishterët, edhe dalim në shkronjë, dalim në zanore, ta ri bje që Kur'ani nuk është i sakt. Pastaj thot, për të kundërpërgjigjur atyre themi se me të vërtet në librin Allahut kanë ardhur dy ajete të ngjashme me këtë ajet dhe kanë ardhur në rasën kallëzore, suretul haq ajeti 17, pra çështja nuk është nga padia që po mendoni. Imam Tahir ibn Ashuri, Allahu mëshiroft, në tefsirin e tij
në tahriru të nëvir, thot masa dërmuse komentatorve të Kur'anit e kanë konsideruar fjallën e ti sabiune, krye fjallë, tash ka dalim këto, të krye fjallë dhe kalzusi. Kanë vlerësuar se ajo ka një kalzues të pashprejur, për të cilën të regon se ka dalim krye fjallët me kalzusin. Kalzusi kalzën diçka, si treguesi i krye fjallës. Pastaj thot, për të cilën të regon kalzusi i innes. Innes, po të kalzën diçka. Me i, innele dhine, po të kalzën. Dhe thot, vërtet ata që besuan hebrenet e krishteret, kush do për tyre që beson Allahun, jetën tjetër dhe bën vepra të mira, do të shpërblen nga zoti i tyre. Po ashtu, aleikum salatu wa barakatuh. Është sa i përket dialektit, vllazni, pak a shumë. Tash i kemi gabimet shkencore. Cilat janë gabimet shkencore që këta pretendues e akuzojnë Kur'anin? Një dyshim përhapet se në Kur'an ka disa ajete të cilat bien ndeshtot me zbulimet shkencore. Zbulimet shkencore në mënyrë të 100% thonë kështu, ndërsa Kur'ani thot ndryshe. I bie që Kur'ani bien. Bukur, cilat janë ato, si shembull për këtë e me arim fjallën Allah subhanahu wa ta'ala për Dhulqarnejnin. Çka thotë Allah subhanahu wa ta'ala, kur arriti në vendin e perëndimit të diellit, shikoni, kur arriti në vendin e perëndimit të diellit, pa se ai po perëndonte në një burim të zi balte. Tash dyshimi. Suratul Kahf ajeti 86. Thonë, si mund të perëndoj dielli për brenda një burimi të zi balte në tokë, kurse ne kemi mësuar nga shkenca moderne se dielli është më i madh se toka. Ajeti po thotë perëndoj, apo e posh, do të them një aspekt, po se ai po perëndonte me një burim të zi balte. Dyshim shumë i vakt, subhanallah. Do të thonë çka po thotë? Po është normale vllajam, ti ku ta shohish për shembull diellin, a e shohish sikur po perëndon në çka? Sikur po përëndon në deti, apo? Kjo është që e ka po, nuk do të që që aty është dili. Nuk do të që është dili ma i vogël se sa toka. Ty po duket me sy që është ma i vogël, apo? Se peshe, horizontin peshe. Po e shumë largë. Më dhe dyshimi kotë. Qa po thot? Thot, dili, si mund të përëndoj dili për brenda një burimit zi balte në tokë? Balta në tokë ka përëndu. Edhe ai po menon që tash ka himë rana në bolt dielli. Se kështu po bën, po aludon ai dhe po ti e ke kuptuar çështën. Çështën. Thot çfarë? Thot nga shkenca ne kemi mësuar nga shkenca moderne se ai shumë më i madh se toka dhe se ai është shumë larg prej saj. Ky dyshim ndonse në vetvete është naiv. Thot megjithëse ka ndikuar tek disa të rinjë, po ashtu trumbetojnë të krishterët, ateistët arab, apo që i godasin të thotë godosin fina Allah subhanahu wa taala. Së pari Zoti na ka njoftuar se dielli perëndon në një burim balte. Por vetëm e ka përshkruar thot këndvështrimin e Dhulqarnejnit. Po se ai e po Dhulqarnejni. Si e po? Çysh e po? E po, çysh e shohim na për shembull diellin, horizontin që po perëndon, kinse ashtu perëndu poshtë ditit ose dhe kjo a diçka quhet kjo në terminologjinë psikologjike. Kjo është iluzion. Nuk është halucinacion, iluzion. Për shembull, merrni një gotë vllazni me ujë. Edhe vendosni në ujë lugën. Çysh duket luga? E shtram duket. Ose merrni për shembull trenit ato shinat që janë. Çka mendon poshtë që po bashkohen? Ose kur është nxehtë, shihni prej largit, çka duket? Diell, domethënë ajo ajri i diellit, po them ai nxehtë, futi si një lloj si e shkrimë. A do të thotë që është e shkrime? Po që është ka thonë dhe Dhulqarnejni? Po problemi. Ju problemi keni me kokat e juja. E po dëni me gjithë gabime në Kur'an. Pas e po falë Allah të zgjel, kemi na tefsira, kemi djetar që i zësherejnë në njërë matë përsusur. Pas ta i thotë, Ibn Kathiri kanë druar së dyti, kanë bërë të ditur shumë nga komentatorët e përhershëm të Kur'anit, para se të shpikën satelitet artificiale, teleskopet modern, me qëllim me këtë ajet, ajo është që i duket kundruesit, që menon që është ashtu, realisht nuk është ashtu. Apo, thot Ibn Kathiri, para se ai po përëndon të një burim të zi balte, do më thone, po dielin në një pamje, se po përëndon, në det, oqeane, kështu me radhë. Po ashtu,
ka cituar Kurtobiu, ka fali ka thënë, se disa djetarë kanë thënë, nuk është për qëllim se ai Dhulkarnaini arriti të vendi ku për përëndon djeli, që s'mun marrit. Por se e ka parë dhe e ka trajtuar. Tjetër tash dyshim që e kanë anti-islamistat, një tjetër citat kuranor për të cilën pretenduan se bien ndesh me shkencën bashkëkohore është fjala e Allahut azza xal, ai është i cili e shtriu tokën. Këtë shkencëtar bashkëkohor, shumica po themi, thonë që toka është e rrumbull sferike. Tash ajeti po bien ndesh me këtë gjë. Shkenca moderne e thotë, njeriu i mençur në këtë zaman nuk thotë që është toka e rrafshët. Allahu po thotë ai është i cili e shtriu tokën. Shme kuptu këto. Qëfar thonë se kjo bindesh me atë që është zbuluar në këtë ko, të qenët e saj rumbullakët. Realisht, kjo është një ignorancë e jash zakonshme, sepse Ibn Hazmi prej djetarve të hashëm ka thonë, nuk ka ndonjë imam që meriton të quhet i tillë vetëse ka pranuar rumbullaksinë e tokës. Se dalin disa vllaznin nëpër internet, i marrin disa thënje të selefit, me që ta jetë, komentojnë dhe thonë që toka është e rrafshët. Toka është e rrafsht, ndërsa dietarët jo bashkuar, dietarët bashkuar po se po, por se dietarët e mëhershëm kohën e Ibn Hazmit kanë thonë se toka nuk është e rrafshët. Po si kuptohet ashtu toka e rrafsht? Po aq e madhe që është toka, ty në çdo vend duket e rrafsht. Apo sikur ti shtekon e vogël vetë çështu që, çështu më kon, e kishe vrit që është e rrumbullakët. Mirë, po përderisa është e gjon shumë toka, atër çdo vend ti kur shkon, mendon se është e rrafshët. Ti mendon se është e rrafshët. Thot çfarë kurse se përket pretendimit, se ai rrumbullaksia bie ndesh me ajetin në lidhje me këtë që dham përgjigje që para shumë shekujsh. Razin komentarin voluminos të tij thot, nëse thuat se fjala e tij e shtriu tokën, e zhbën faktin se ajo është e rrumbullakët, i përgjigjemi se nuk është të jetë, nuk është tonë të jetë kështu, sepse toka është një trup i madh. Dhe normalisht nuk është ti çtu për shembull për një herë pekthen, po bëhet rrumbullak toka. Çtu ti e ke drejt. Mirë, po deri në një vend caktuar. Tu shku kada ka dole përpjet, shkon përpjet, po ti nuk e merr vesh. Ti nuk e merr vesh që është rrumbullak, se është trup i madh toka. Pik tjetër, lloji i tretë është pretendimi se në Kur'an tash ka gabime. E para gabimet gramatikore, e dyta shkencore, apo që bien ndesh me shkencën, dhe e treta ka të na kut, ka kundërshtime mes ajeteve. Një ajet po thotë ndryshe, një sipas kokës tyre, apo po cilat janë ato? Një port nga ku lëshojnë kritikat ateistët ndaj Islamit është pretendimi i tyre se ka kundërthënie. E kjo nuk është aspekt e sakt. E kam dëgjuar atë nga gjua një të riu ateist egjiptian i cili deklaron të haptazi ateizmin e ti pasi që ishte musliman, apo dhe dilte në për televizione, në për media dhe fuste dyshime rrëth Kur'anit. Dhe disa të rinje u bo shkak që disa të rinje të devjojnë, apo nga rruga e drejt. E mërë një ajet kuranore dhe thot, që këja ajet bjen dëshma ajetin tjetër të Kur'anit. Thot, Allah Azza wa Jalla, saher që ju vjen ndonjë emir, ata hipokritët, munafikët, thonë, kjo është nga ana e Allahut. Dhe e dyta, por nëse i godet ndonjë elik, thonë kjo është prej Muhamedit alayhisalatu wassalam. Mirë, po thuaj, thotë Allahu, gjithë janë prej Allahut. Qëro tash. Saher që ju vjen një emir, këta thonë kjo është prej Allahut. Kur ju vjen një e keqe, thonë ti Muhamedi e bosë sebeb, kjo e keqe më vjen. Kjo e keqe është prej teje. Ndërsa Allah po thot edhe mira edhe keqe është prej Allahut që të vjen. Bukur. Ajeti tjetër po thot, çdo e mirë që të gjen ty, o njeri, prej Allahut është, kurse e keqja që të godet është prej vetës sote. Në ajetin para prak po thot edhe mira keqja është prej Allahut. Ajetin e dytë po thot, çdo e mirë që të vjen është prej Allahut, çdo e keqja që të vjen është prej durrëve juaja, apo qysh me komentu këtë ashtu? E gjetëm më godit Kur'anin tash. Sulmuesit e shojnë se kjo është kontradite qartë për Zotin. Po të kishte në këtë libër elukuencë sqaruese ndonjë kontradit, dhe as pak që s'ka, nuk do të kishte qenë në dy ajete njëri pas tjetrit. Ky pretendim është prej të menduarit si përfatësor, madje dy ajete pas atyre ajeteve jënë. A nuk e përsiatin ata Kur'anin? Thotë, sikur ajtë mos ishte prej Allah, do të gjeni në të shumë kundërthënje. Për njerë për sharon, po do më të kalëzu.
Pastaj thot, sikur Allah unë këta jetë, po e mëson i njërontin cili ha mëson, se këtë dy ajete nuk kanë kundërthënje. Këtë liber, s'ka kur farë kundërthënje, as kur farë kontradikte. Ma ajetin e parë është për qëllim se idhujtarët kanë djelë kop, kanë djelë kop, qka? Thot nga profeti a.s. fatësirën apo mungesën e shiut, bestytni, ata kanë besu, bestytni, nuk ka të bëj. Dhe thot dhe kjo është për qëllim në ajet me ndonjë e lik i atribër Muhammedit a.s. dhe ajo ndodhë për shak të ti. Atëherë, Allah i thot se caktimi thaksirës së mungesës e shiut është prej Allahut, nuk është prej Muhammedit a.s. Që të gjitha prej Allahut janë, kurse ajetin e dytë është për qëllim se ajo bëgati që i vjen prej njerëzve është mirësi, e ba mirësi nga ona Zotin, ndërsa fatkecit që ndodhin ato janë për shkak të veprave të tyre. Me një aspekt, edhe të mirën, edhe të keqen, Allahu subhanehu teala ka kriju. Pastaj te, që të vjen një e mirë është si pasu e durve t'juja. Kur bën keqe, që të keqe ka kriju, ty të vjen e keqe edhe nuk ka ndesh kë njëra me tjetërën. Pos që ti ki problemi me kulkën tonde, thotë Allah zëgjel, qëfar do fatkecije që ju godet, është si pasoj asaj që keni bërë vetë, Surat Shura, ajeti 30, pra nuk ka kur farë kontradikte dhe në takimin në rrës, fanek Allahume, hendik, shëdhme la ilaha illa ent, estakfiruke, wa etubu i lejk, Allahu ju, shpër